Să vezi ce femeie pe mii, că mii pe venit pe mesa, că în șambul lui Cristetii. Eu e nisot cu urmă, nimic minut, nimic minut. Ea nisă continua în inițial. Mă rog, poate mai de mai. A init din sot ca de bitlinie, nu întâi nu iet, iet. Nu prinse ta veston de mese mânuri. D'acord, Erike. Eu gândi ardu sot cu mamă, ce fac cu fonul? Ate, mama e me ka qesh në vjetë në vjetë në kuj, edhe me dhe arse që në këmëton i madhë, sepse ajo nuk është ashtu si për media. Mama e ime nuk ka në pronësi, atje shtëpi apo makinë. Mama e ime është shtëpi ku të punoj me shumë dëshmëri dhe pas të ditë. Ju e keni dëgjuar faktet e fundit, pak sot që shtëpia në Ishte në beton. Rregull, a ishin në beton, ishte në beton. Ndoshta ju jeni e vogël, po, se do një herë. Edhe kjo është një situatë. Se u pak më këte nga kamera. Ju sot tek Gredi qik qatrën. Qfar të koni, keni ardhur pak të dishtë. Gredi qik qatrën. Atër, do marrë pjesë në seancën e mamit edhe do gjë masën e sigurisë saj. Mama ime është shumë e ndershme dhe pastër. Edhe ajo ka patur një arsye shumë të fortë për të liruar ata. Vetëm ku ka një arsye shumë të fortë. Cila është arsye e fortë? Është arsye ligjore, është kërcënuar mami juaj, është shantazhuar, çfarë ka ndodhur? Mund të jetë detyruar. Mami juaj është detyruar? Po, ka qenë detyruar. Për të liruar kriminele? Po. Nga kush keni dëgjuar dini që? Nuk e di. Ju ka shpëruar shqetësime mamaja këtë? Jo, nuk më ka shpëruar, po me sa kam dëgjuar, kam bërë lidhjen e ngjarjeve edhe kam arritur në konkluzionin që ajo ka qenë detyruar. Okej, ju faleminderit. Ju si quheni? Hanke Kraja.